Gjykata themelore në Prishtinë dënoi të mërkurën me kusht 4 deputet të lëvizjes vetëvendosje për hedhjen e Gazi Lociadës në Parlamentin e Kosovës. Albin Kurti, Donika Kadaj Bujupi, Albulena Haxhiu dhe Faton Topalli u shpallën fajtor për përdorim të armës ose mjetit të rrezikshëm dhe pengim të personit zyrtar në kryerjen e detyrës zyrtare. Gjyqtari Beqir Kaludra lexoi dënimet për 4 deputetët e lëvizjes për vendosje. Të akuzuarin Albin Kurti, shikon formulën 80, paragrafi 2.2.2 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës, të njëjtit i shqiptojnë dënimin me burgim në kozgjatje prej një viti e 6 muaj. Të akuzuarës Albulena Haxhiu, ashtu që kanë formulën 80, paragrafi 2.2.2, të njëjtit i shqiptojnë dënimin me burgim në kozgjatje prej një viti e 3 muaj. Të akuzuarës Donika Kadaguiubi, konformën 80, par 2.2.2, të akuzuarës i shqiptan dënim me burgim unik në pozgjate për një viti e 6 muaj. Të akuzuarit Faton Topalli, të njëtit i shqiptan dënim unik me burgim në pozgjate për një viti e 2 muaj. Gjykata vendosi që dënimet të janë me kush për një periud 2 vjeqare. Të katër deputetët e lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, Donika Kadaj Bujupi, Albulina Haxhiu dhe Faton Topalli, nuk morën pjesë në seancë kur po shpallej vendimi i gjykatës. Kundër vendimit të gjykatës reagoi lëvizja vetëvendosje ku e dënuara deputetja Donika Kadaj-Bujupi tha se të gjitha veprimet e deputetëve kanë qenë të drejta dhe të duhura. Kemi vepruar drejt, ashtu siç do të vepronim edhe sot, edhe nesër dhe sa herë që kërkohet nga ne që t'i dalim zot vendit, duke mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e vendit tonë. Sot gjykatësi Kaludra na ka shqiptuar dënim në emër të popullit, e kjo është jashtëzakonisht, do të thotë në kundërshtim me vullnetin e popullit, një popull i cili prej viti 2015 ka kundërshtuar marrëveshjet bashkë me ne. Për më shumë se 6 muaj, gjatë periudës 2015 dhe 2016, deputetet e opozitës organizuan protesta dhe blokuan punën e parlamentit me gaz lëcjellës kundër marrëveshjes së arritur me Serbinë për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe asaj për shënimin e kufirit me malin e zi. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu, Prishtinë.